Çfarë është ai dokument? Ta afroj pa kamera, këtu ta lexoj këtë pjesën këtu, këtu thot Robert Shaw Federal Bureau of Investigation. Aha. Nuk pyet as për mua, as për flamurin, pyet për Edi Rama këtu ke pika e ky. Që kanë hetim grand suspicion që thot Republika e Shqipërisë. Për Edi Rama ç'a lidhje ka me investimet ruse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Kur të ketë ndonjë gjë për mua, kshu ma thoni, lutem se ja, ku është ky? Nuk jam as un. Zbadhoj çik, ta zbadhoj çik kamera aty. Ka e ka të gjitha mediat po e ka zhdukur. Pse e quan Rama PL në quan Partia Lekut? Kështu që ti kanë ndërtuar ti më shoqë. Zonja ka mundsi ta fokusosh të ku ku kupon? Ja, ka pe këtu, ja ku është. Fokusohet ti jo jo ti Tira Monikës, fokusohet aty. Byroja e timit FBI-a. Se mirë, nuk janë këto tanët që na njofin edhe, po këto. FBI-a nuk është i njëjtë. Ja, tu është pika E është për Edi Rama, e ka zhdukur. E kam dhirur me një emision, Munda? Po, e ka shdu.